kare disa mënyra se si ti duhet t'i pastrojmë pemën dhe perimet nga pesticidet. Një ndër të është për shembull të rije pema apo perima 15 minuta në ujë të kripur. Është një metodë. Do me thonë vetëm kripti, shtojmë ujë dhe ushqimin brenda dhe në atë mënyrë e pastrojmë? Po, kemi edhe mënyrën tjetër, për shembull me bikarbonate, apo soda e bukës në qesoj, edhe atë, dhe deri në 15 minuta, mirë të rije pema, të mbushim një enë me ujë dhe të lëmë pemët, 15 minuta të rinë, dhe deri në 15 minuta. Edhe është një metode mirë, mirë po metoda më e mirë është për shembull pemët të cilët kanë levore, të hiqet levora. Është më së miri, domethënë, atë 90% prej toksiciteti të hiqet.